Kompleksi prej 4 ndërtesash 6 katëshe pra 21 dhjetorit në Tiran, ku qëndrojnë rreth 600 student ka nisur të rekonstruktohet. Projekte i parashikon riorganizim të mjediseve, ashensor, dalje emergjence, termoizolime, sistem kapot për sipërfaqen e jashtme, dyer dhe dritare me cilësi të lartë, me synim garantimin e ngrojes me më pak kosto përmes shpërdorimit të energjisë. Investimi kryhet fal një fondi prej 15.5 milion euro që bashkia ka përfituar nga qeveria e Gjermane. Bashkojmë energjitë që për 600 kryesisht studente, por edhe student, të cilët studiojnë në Tiranë, ne të kemi kushte më të mira në konvikte se ato që kemi pasur. Jo vetëm kaq, por besoj që për gjithë qytetarët ka një sensibilizim shumë të madh për çështjet e energjisë. Bashkia e Tiranës hyn tek ata që silleshin keq me energjinë. Ne kemi qenë vetë një nga debitorët kryesorë të energjisë deri përpara një vit e gjysëm. Edhe besoj që nuk funksionon të predikosh publiku të paguaj energjinë elektrike kur bashkia vetë është debitore. Kjo do të thotë që ashtu si publiku dhe pushteti vendor është emancipuar, që jo vetëm duhet ta paguaj, por të gjejmë mënyra alternative se si ta reduktoj faturën. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri pranishëm në inspektim, filmimet e të cilit ju shpërndan medias nga zyra e shtypit e bashkisë, vlerësoi se ky investim përmes kursimit të energjisë shlyen vete në një kohë të shkurtër. Jemi këtu për të inspektuar rekonstruksion në bazë parimit eficiencës energjetike, do të thotë kursim 20% të faturës energjisë dhe një investim i cili e lan veten në 8 vjet. Por mbi të gjitha kushte jashtëzakonisht mira për studentët, të model që po ndërtojmë duam ta shtrim në të gjithë godinat publike të Shqipërisë. Kryebashkia Kuvelia i theksoi se plani i përgjithshëm vendor parashikon që të gjitha ndërtimet e reja që do të bëhen në Tiranë të jenë të pajisura me sistemin e eficiencës së energjisë.